Këtë, Franci, nuk, nuk ja vlen o bish. Nuk ja vlen me u sha me të, bish, ai le dali shaj, nuk e shaj mo, bish, se s'ka, nuk kena kategori me hy me u sha. Në dha ditë vetëm kishte ngacmu, da, se se unë s'kisha më as men me sharë, as mbite men për të. As e kam ngacmu në i herë, as që e kam sha në i herë, vetëm kur më pat ngacmu dhe atëherë më pat ngacmu vetë, bish, është e dy tra herë që më bjen në qafë. A kupton, që më, që më ngacmon. Do audiencë, nuk ka mirë bisha se robt e shtëpisë kur dalësh, kena me fol, kena po ti dal shnosh, inshallah o Zot, s'ndodh gjë, rob, del shnosh nga burgu, ta uroj, inshallah del shnosh. Po s'ke pse o bishe me ne tu sha, po ke në me në gjë, po e çun tamam, mos shaj mo, po ke në rob ma sill. Me rob shtëpie kur kur të shoh ty. Mos më thuj mu hajde këtu që kam unë me ardhë në Elbasan, respekte për gjithë Elbasanin, po ti nuk je nga Elbasani fare, mos e përmend Elbasanin, se s'po të përmendun as Tepelenën, as në një vend tjetër. Ti kur dalësh nga burgu, ose po ke një robin tat, ma sill edhe flasim me rob shtëpie, flasim si dush ti. Po, Besoj po ke një çik autoritet edhe pak sedër, mos shajna mo këtu në internet. E vetë e krujt e bythën se, se s'ta krujti kush, as s'përmeni kush, as se dija që ekzisto fare. Po unë e di që do famë, do audiencë, do me harë gifte në kurriz tim, po nuk, nuk besoj se do të bëjnë shnet ato. Rri edhe, rri e shoku si hallet e tuja, bish. Rri se s'e kalama, tu shaj, tu bo. Vetë e krujt e bythën, bro. Pse rri, i ngacmo robt. A e ke lënë muhabetin me mu? Do më bo këtë dëm. Do më bësh dëm, ma e për mrena, bishe. Pse del e më thua ty nëpër internet, do i bëj dëm këtij, po. Ti mu në kthej e kena mbyll muhabet, pastaj ti, në qoftë se do me më bë dëm, ma e për mrena dhe hajde bëj dëmin si burrat. Po jo dëm të dalë në internet, tu thënë do bëj dëm, do bëj shu. Robt e motra nga ty dal pa brek. Pasha kokën e familjes i heqi brekët dal pa brek. E nuk më ndodh asnjë gjë. Po ike burrë se nuk më njeh ti mu mirë, o vllai. Edhe mos rri tu sha tu bosh ashtu, më gjë kozakun. Rri tamam aty ku je, bëj atë burgun, varikarin. Edhe shty, se Nuk je ti për këto punë bishën, a kupton? Ke bo ça ke bo aty punët e tuja, hallet e tuja, as du me i dit, as nuk du me të paragjyku, as jam tip që të marr, të bëj dëm, të lajmëroj policinë, hiqni telefonin, siç bëjnë tjerët e. Këto legenlliqe. Se s'jam ai lloj kategorie, me bo këto gjona tani me hy me marr burgun e Francës me bo me denoncime, gjona, spiunime, nuk jena kjo lloj kategorie bisha. Se nuk jena ashtu çunash. A kupton se nuk ka mirë o vllai, nuk kam nuk më le sedra ime me e bo, se ti e meriton me ta bo, po. nuk jena ashtu që ça të kesh në men, okej, po mos mos rrim aty shajt. Gjë, Po ke në i gjë, okej, kur dush. Unë të pres, këtu më ke, edhe kur dalësh. Kur dalësh nga burgu, të pres, o vajse. Nuk merret kush me hallet e tuja, bishe, se kanë hallet e veta mileti, se rri tu sha ti miletin këtu nëpër internet e të vi tjetri për ty. Rri mirë, se nuk i di gjona ti, ti di vetëm ça të thot në një varikars për mu, që më sha, se më thot në i fjallë, edhe kaq di ti. Nuk i di ti si janë gjonat në realitet. Jo ti, po nuk ka pidh motre që më bje mu, po ti nuk e ke iden. A kupton? Se kush jam unë. Ti ça në gjë në i rëp, thotë njoni në i llaf shu varikarin ti e beson. A kupton? Edhe unë nuk po të them që s'du me të sha mo, as më marrë me jo me ty, po asnjë nuk du me sha mo. Rri mos shaj kur dalësh, shifna si dush ti. Po s'ja vlen që të shajnë. Jo me ty, po ti po deshe vazhdo shaj, unë nuk shaj më. Viti heqin ca tipa që qekan këtu. Na të ik. Një. Edhe ky tjetri këtu. Dy. Dy. Ja, të heqim të. Si ka mundësi ka kaq njerëz këqime, dhe. Mm. Si ka mundësi me njerëz? O vlla, si ka mundësi me vlla? Me rob shpije, vlla. O çuna, si ka mundësi me vlla? Se pranon kjo shpresa Castro. Mama, o çuna shpërndani çik live-in. Sa e ka koeficientin? Kush e bro? Ha. S'ka asnjë live me rob shpije më. O sa e në lodhë çuna. Qa menimi ke për Elbasanin? Elbasani mega mega luks ton Elbasani. Mos na vunë i bombë, dogo. Kur? Qa thua? Po ku është tani? Merje? Shkrujeni, qa thua? Po me qa? Ma shkruj po? Po me qa? Qa thua më dhe? I tremtë, aty më bëni i gjë këtu, tha se më bëni i bomber. U tremtë, po normal që tremtë, më bënë bomber. Qa, lavatriça po ashtu pi, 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 pi. Ja, më... Qa po kështu më? Tharësi, fike me dha. Imagjino me qenë drun mall më shok, tu kujtu se më ka vunë bombë në shtëpi, fike me dha. Fike më se i fus me vizë në darkë të rri tu tu rujt të syni sikur po më vëjnë bombën. Fike më atë pi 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 na fiksoj. Shia motrën. S'ka ditë që se kontrolloj makinën për tritol të ushtri poshtë. Sa herë hypi. I ditë po më shifta i roja parkingut të ushtri poshtë motorit. Në më që të bërë? I thash po shoh motorin. Po ça më thëmë? Po jo, i thash janë liru nja ca vite më duket, se kërcet i thash kip, kip, se s'doja me i tregu se për ça po e shoh. I thash jo, mërë, janë liru nja ca vite, i thash po e shoh që, a mirë. Mirë, tha, mirë, s'ta gjoj, ku di të gjoj. Ai as më njifte fare, kishte telefon Samsung thjeshtër. Se i mora numrin dhe më nxori telefonin Samsung, s'më njifte. Dhe më pa poshtë motorit, tha, që të bo? I thash, ja, jam jam të pa, i thash, më duket se që kanë liru nja ca vite këtu poshtë. Mirë. Ju pa shumë filma ti, thot njoni. Bishe, jeta ime është film, daku. Po ti s'di gjë. Ti je në autobus, bishe, normal që nuk di gjë. Qa do dish? Qa e gjeti dhe në këtë tharësja? O, për ishtharsja. Ore, ça më the, ça, ça, ça më ka ndodhë, puçrë më ka dalë? Ha? Ça më ka dalë të mu? Ça është? Puçrë. Puçrë, lëre ma se na bëhet më keq, të ne kanë rrafër. Ta shtrydh. Jo, më që më shtrydh. Ta shtrydh. Ka dalë bytë, këza. A t'ja tregoj emrin e, emrin e çunit? Sa herë ndron emrin? Ha? Ja kam gjetë emrin çunit të çuna. Komentoni të gjithë. Komentoni emrin. Kështu po, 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 po thatë po, do e them. Po komentu gjithë po, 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 po. Jo, ma jo, s'e ka Mateo. S'e ka Mateo, çuna. E ka ndru menjen. E ka ndru menjen, ike natën. Janë një ca tipa këtu që erdhën të na sha, t'i fus pak bllok, 2 minuta çuna, se keni problem. Që mos na shofin fare këta jena. Si ka mundësi më, ka kaq negativa më, ja të heqim pak, duroni. 5-6 veta, as, edhe as follow nuk më kanë, bllok. I t'i heq pak o çuna, se keni bezdi me prit 2 minuta, a? Më vdek motra i gjeti njoni emrin. Escobar, ropt. Pash kishën e Lashit nga e gjetër. Escobar. Më vdek familja Escobar ja kam vënë emrin çunit. Asnjë s'më ka follow o çuna nga këta që më shanë, për kokë familjes. Asnjë më vdek familja. Asnjë s'më ka follow nga këta që më shanë. Kush i ka heq këto fjalë të bllokume që kanë qenë? S'e di. Ve aty lloj lloj moderator. Jo, që më moderatorat, jo që. Shi vëlla y çik, shi mi, mi, mi blloko pak më. E, nuk doja me sha më po jeni shumë fisderra më daku, më vdek motra, jeni shumë njerëz e, barbona daku. Priti e ta moderatorët, dhe moderatorët bishe ke frikë të bësh moderatori i shokër, ta futër. Ke frikë të marrësh i shok afër se ta fut në sekondë të daku. Por ke frikë të marrësh i rëpën, por ta kesh ta bësh shok, se ta fut në sekondë parë që të gjen ta futin. Ta fusin për gjona varikarin, o vlla, jo për gjona Ore, jeni në terezi, më vlla, me ta fut tjetri kot, me të bë dom tjetri. Juve që ju kam bë moderator në njonin që kam besu. Si ka mundësi, më vlla, me qenë kaq i pabes, më vlla. Ha? Si ka mundësi me qenë njeriu kaq i pabes? Okej, më vlla, je i pabes dhe unë jam i pabes me një njeri që e meriton të jem i pabes, sepse është person i keq, do të me qenë i pabes. Juve nuk e dini fjalën pabesi. Ngjoni këtu dhe thoni i pabes filani, i pabes fisteku. Dhe unë jam njeri i pabes. Shumë i pabes. Po jam njeri i pabes me një që duhet të jem i pabes. Nuk maj bes. Unë me një njeri që është i pabes, maj bes. Unë jam më i pabes se ai. Për për besë. Unë besën e maj me me burra që duhen majt besa. Nuk mahet besa me ça. Unë e maj besën për atë që është për t'u majt besa. Që është burrë me besë, i maj besën. S'mund t'i maj besën unë një bespremi. Unë e pres në besë i pari. Para se të më prej, e prej unë. Jam më besprem se ai. Dhe nuk do të thotë që je besprem se preve në besë një që është i pabesë. Nuk quhesh i pabesë je kur pret në sh, një shok të mirë në besë, që është shumë i mirë me ty dhe ti e pret në besë. Kjo quhet pabesi, kurse një kur një person e krrun bythën dhe ti normal që të detyron me e pre në besë. Kështu që folini trunit. Po ju jeni njerëz të pabesë nga natyra, daku. Nuk e di. O James Bond, o zemra vllait, po ku je Mega Lux? A ke ika, këtu jem, the do të marr. Tani, emri i çunit, emri i çunit, është, e s*** këta më bërë. Hiqeni këta tipa, janë ca legena, janë fansat rimisë të Vinallias të James Bondit. Ti vjen më dem të? Ej, hiqeni këta, morën bllok ata. Jo, që më dha, kupton. Kupto ti ça lloj legena shka më dha. O njerëz, a kupto ti më? Ça bëhet më dha? Ika se s'bëj më njeri moderator, do. Po ika bishe me të pas, vlla nuk du me ditë, dhe nuk je moderatori im, po ik. S'ka më moderator asnjë do. Ma boni hallall shoku. Po ika të bëj moderator ju, ju rrini tallni karin, ju të preni në besë për punë moderatori, qia rob në pidh. Imagjinohet të japin e njoni 200.000 euro për mu, ju të shini nonën në pidh, ju të vrisni vetë. Moderator, të të besu moderatori, të qia rob në pidh. Oh, zoti i madh. Do të vi fundi shumë shpejt, thot njani. Ngjo ti, jo, bish. Mu fundi nuk më vje. Shumë shpejt. Dakord? S'kam fund. Funi. Vi funi, plasi kari se më erdhi funi. I kam një dy kalamaj. Një dy çuna po i lej unë. Edhe kur mos t'jem vetë. Plasi kari. I di do më vi funi. Më rrohet kari se më erdhi funi. Po më ha kari mu se do vdes sot a nesër. Po kur të vdes do marr vesh gjë osho. Kështu që nuk e rruj karin shumë, mos ki merak. Dakord. Nuk më... Kur të më vi funi, nuk do ta marr vesh, mos ki merak. Kështu që edhe po më erdhi, inshallah, të vi kur të doj. Ti je i pavdekshëm. Si kam bo unë, si kam hy kujt në hak me m'vra kush. Me këta që kam probleme unë shumë nëpër internet, ta janë legena internetësh. Kështu që nga këta bëhem me mjekër të bardhë. Si ka mundësi më dha, ka njerëz që më shohin mua e më shajnë edhe. Si ka mundësi më dha? Ha? Se më dha? Janë ca kalamaj, po pare, kanë fansat e Francit që janë në pjellë, kupto ti ça lloj. Janë fansat e atit, pra o bish. A kupton ti ça lloj tipa shkaj? A kupton fansat e Francit, o bish, zarat e Francit. Kupton ti ça lloj legena janë këta që vinë, janë zarat e Francit, o burrë. A kupton? Ça me thënë, zarat e atit, kupton ça lloj niveli duhet të jenë. I thot Franci shko atje shani, kupton? Dhumi më dhumi, dhumi, dhumi. Ma kupton? Zarat e atit. Fansi i Francit. Turpi i Zotit. Me të urdhërua i Byziu. Ja kupton? Kupton ça bëhet? Gjejmë në një të bëjmë në muhabet, po vari karin. Nga dy ditë të muhabet keni, në qani kari, besoj. Pushoni. Sa shpejt e harru Gjestin o burrë. Ikën ata Gjestit. Escobar pra super emër o bisha. Se se prano kjo më. Si ka mundësi ekzistojmë dhe aq njerëz kanë blloku, sa janë prapë këtu ore. Ha? Si ka mundësi ore burrë? U dogje dhe ti, u dogje, u dogje. Kanë nga 10 adresa kos, po e di më burrë. Po e di janë kalamaj o burrë. Po ja vlla, pa asnjë adresë nuk është e saktë, janë kështu legena më burrë. Adresa koti më zemë vllajt. Asnjë s'më ka follow nga këta, më vdekshin rob. Asnjë nga këto s'më ka follow. Pse shajnë? Po i sjell në njëri më bëri thonë është live shaj, thotë ik shajnë, ik bëni. Pse shave Elbasanin? Se shaj Elbasanin unë e bishë. Kush e shan Elbasanin, ja qift qeni robt kush e shan Elbasanin. Hiqi mërë ca këto më bëri futa bllokë, për më rëpë shu janë ca tipa kohë. Bllok më dha, prit më çuna ti bllokoj pak e për të rrimë Ti bllokojmë ca tipa për. Janë rëp kote, për. Më rëp shpia s'follow s'më kanë, më vdek familja. Marrim bllokë, për. Ja dhe ky tjetri. Katër vetëm bllok. S'kam një punë. Po i ke le të komentoni, jam të pa në një me fut në një live, bëjmë një gallatër. O daku, unë me dash ja bëj burgun malor atij të më vdek motra, pra, ku të po s'du të merrem me këtë muhabet, po se unë shkoj i gjej plakën, më vdek motra, plakun, ja kap tan fisin, video, foto, shkoj ja nxjerr këtu, a kupton po. Nuk du me hy shumë thellë ti muhabetit, thash, a kupton, du me e lënë mos me u shamë nëpër internet. Se të jetë parashu për kokë motrës ja gjej tën kushurinat e para të tëna ja postoj në Instagram, ose të marrin masa ata njerëzit e vet, fisit vet, ose të marrin masa, mos të më shaj mo. Se unë s'po e shaj mo, unë po pushoj, e kupton. E shajta, e lam, u shajta, maroj. Në qoftë se vazhdon mo, duke më sha, pasha kokën e çunit, kam ja gjet tan kushurinat dhe kam me ja postu. Edhe mos më thoni pastaj pse e bone këtë punë, jo po më ke bo borxh, jo po, po ju dal borxhit. Unë s'po e shaj mo. Më ka sha, më ka bo. Unë nuk po e shaj mo. Po në qoftë se e shof mo, me më sha, Kur dali le të bëj ça doj, hajde të vritemi, të prehemi, të puna atit, të bëj ça doj. Mos shaj mo, se po më shau, për kokë të çunit kam ja gjet gjithë kushurinat e fisit, më vdek motra, kam me ja postu të gjitha në Instagram, për kokë të atij djali. Kaq, unë edhe nuk e zgjasi mo. Tani po i them dhe juve kushurinëve të vet po ju bëj apel, s'kam punë me ju se normal ai është legend se hyn TikTok e shahet, e bën, çua, kupton? Se një po të jetë çun i mirë ai nuk hyn me u sha me mu këtu, e kupton? Po të jetë me tru në kokë. Po ai do vllai nuk e rru karin. Kështu që unë po ju them se juve s'më keni borxh, ju kërkoj ndjesë juve se ç'punë kam me ju, se s'më keni bo gjë ju vlla. Me thënë të vërtetën, me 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 fol me rregull, juve s'më keni borxh. As unë s'ju kam borxh, po është më sha. Edhe pastaj i bi që t'ju bëj edhe juve dëm pa lidhje. Ju jeni në hallet e juaja, s'keni as lidhje as me as me TikTok, as me rrjete sociale, as me As me gjona kshu po për kokë familjes po vazhdoi mo me m'sha për kokë të atij djali ka me i kërku tana kushurinat që ka të martume beqare or ça të dun po më ngacmoj mo unë s'po e ngacmoj unë po e lej nuk po e shaj mo po them ik në punë të më shajte të shajta ik në punë të se edhe ti më ke sha mu më para po i them mos shaj mo ça të kesh men boje nuk të them unë mos bëj gjë bëj ça dush shoku ça ke në pushka toft u bëft. Po në qoftë se del edhe i herë nga ky moment, me më sha, pasha kokën e djalit kam me t'i kërku të gjithë kushërinat do paguj lek me t'i gjet dhe do t'i postoj. Për kokë të atij çuni. Mos më thoni ju njerëzit e vet. Ai sot vazhdoi le të shaj, njerëzit e vet unë po ja bëj apel. Po i them thujni mos më shaj mo se më ka është është tu më sha, unë s'po e shaj mo. Po më shan. Po i them leje mos më shaj, as nuk të shaj. Po vazhdon. Po më detyrojnë që do merrem me do ju gjej juve. Edhe pastaj do ju bëj juve dëm kot pa arsye. Po as më keni as ju faj, po tani ky s'po merr vesh, është ky s'e rru karin për ju. Folini këtij. Edhe kaq. Ça të ketë ndërmend, pastaj është tjetër histori. Unë nuk du të merrem me këtë muhabet. Ke frikë, re? Mhm, kam frikë. Disa frikë kam unë bisha. Ik tani se s'jam tu me këto muhabete, po na bëni ne muhabet shurë. Ça na thoni ne gjo, çuna, ça keni bo, as, ku keni qena, ku... A ju ka marrë malli për Klevjon, ër? Hmm? O me galluksa, ju ka marrë malli për gangën. A çuna? Po për Fierin, thot. Faj Fierja s'është, po më i gjallë. Ku bëhet ai Fierja? Ça burgu është ai? Sa shumë fjerë. Në Burrel, thënë ta. Rëp ta është në Burrel, ër. Ça burgu është Fier, ër?